Mirëmbrëma gjithëve, mirë se vini në këtë edicion informativ, ju njoh fillimisht me titujt kryesor të tij. Në një intervistë për Report Televizion, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj ndau projektet strategjike të Tiranës, si stadiumi i ri tek Selman Stërmasi dhe Aslan Rusi. Nuk meritojnë koment, thot Veliaj për akuzat Arben Ahmetajt për inceneratorët, e ndërsa garanton rikonfirmimin e Partisë Socialiste në pushtet në 2025-ën me mbi 74 mandate. Opozita i kërkon SPAK të hetoj abuzimin me fondet e rrugës Korçë-Ersek disa ditë pas shembjes ende pa përfunduar punimet. ARSH, Bashkia Kolonjë dhe kompaninë ndërtuese janë kallëzuar në SPAK për shpërdorim detyre, korrupsion dhe falsifikim të dokumenteve. Kryeministri Edi Rama udhëton nesër drejt Ankaras, ku do të takohet me presidentin turk Erdogan, sipas agjencisë turke Anadolu. Në Ankaras zhvillohet takimi i parë i Këshillit Bashkëpunimit të nivelit të lartë Turqi-Shqipëri, ku pritet të nënshkruhen disa marrëveshje që japin kontribut në marrëdhënie dypalëshe. 202 intelektualë si turizmi, rritja e pagave dhe punësimit. Vjet borxhi publik zbriti në nivelin më të ulët që Partizani.